Reformën drejtësisë ali. Do ta lejosh apo s'do ta lejosh Partinë Demokratike të votojë reformën drejtësi. Edhe mos shiko çfarë shkruan qytetarët digital se ja u fute këtë mikrop dhe tjerëve që rrinë me qytetarin digital në xhep edhe vinë këtu dhe nxjerrin parlament. Më shikon sy këtu Sali edhe më thuaj pse nuk thua asnjë fjalë për reformën drejtësi. Dhe pse Partia Demokratike nuk është në tryezën e komisionit për të votuar draftin e miratuar nga Komisioni i Venecias. Sali, në fakt, kjo pyetje është retorike. Janë po këta që thanë se po e hetonin prej muajsh, këta që deklaruan se ai është i bardh qelibar, këta që i thanë vija, mbathja nga Shqipëria, e përcollën me urdhërt e Tiranës na kërstoi me gjyq për shpifje, ja mbathi në drejtimin që ja mbathi Arben Froku 3 muaj më parë. Ja mbathi. A ja mbathi? Por Edi Skobari mbeti këtu, është këtu. Për çdo shqiptar, për çdo ballkanas, për çdo europian. Pas ja mbathi, u bën të gjallë. I pari Koçua. Akuza ndaj Berishës se po mbron LSI-n.